Libri 15 lule shpalushajt nga tuzi me banim në shtetet e bashkuarat e Amerikës titulohet Ka Vojte o Malesi e Madhe, Ka Vete o Shqiptar. Promovimi i këti libri bashkoj në Malesinë e Madhe pjesë marës të të dyja anëve të kufirit, intelektual, përfaqësues pushtetit vendor, pedagog të Universitetit Luiç Gurakuqi e të tjerë. Kjo pjesë marje gjëru theksua dhe nga drejtuesit e këti aktiviteti si një bashkim artistësh të trevave shqiptare. Normalisht kur lind një libër, lind edhe një shënim I për të ardhmen. Përveç kësaj, sot Malesia do jetë e madhe ashtu si që është, por e bashkuar, etnike, për te kufive që kanë vendosur, dhe besoj që është gjëja më e bukur që mund të ndodhin. Një Malesi e madhe që organizon aktivitetet, që këndon, kërcen, vallëzon, ashtu si që ka hije, me xhublet, me lahut e të tjera. Ndërsa autori Lula Shpalushaj theksoj se ky botim është vijimi pas shërimit të asaj brenge që vuan Malesia e Madhe nga emigrimi I rinis, brenge nisur dekada më parë dhe që vazhdon edhe sot. Kur mos ardh dita që këto troje, malet tona, fushat tona, vrinë ynë, bjesht tona, qytetet tona me u vetmue, dhe besa bes po e përdori këtë fjalë jo me dëshirë, por me u shpraz, me u shpopullua. Ashtë aktualisht kjo tem, aq si me thonë me lehtësi, u hapën dyrt prej nën letës. Dhe a thue disa herë me dilemë, thëmë, a mos Vojtet e shekujve e çdo gjë që ka është ngarkua bi shpinën e këtyne burrave, këtyne nanave, gjysheve tjera, a thua me taman, ato Vojtje në bajnë me u largua, por është edhe kjo pjesa e dytë. Vojtje me u largua e Vojtje ku po shkojmë e ku po jetojmë. Pra Vojtje jashtë e Vojtje mrenë. Ardë dita që një ditë ti largojmë këto Vojtje të gzimë me njëni tjetër. Lula Shpalushaj, origjin nga Trieshi Malesis, është diplomuar për gjuletërsi dhe deri para 20 viteve ka dhënë mësim në treva shqiptare për te kufirit në Malin e Zi. Më pas u detyrua të emigronte në shtetet e bashkuara të Amerikës për shkaqe politike ku banon edhe sot.